Adeler. Çakini bo, çakini bo, ma çakini min far. Kini dhe min, kini du lan gjo me bo. Lut, të do jeni, vëtëm një qene një edhe të pak. Minus dhe. Dhe t'i nëzirë i këtë të jam me letër tu, ma shtanë. Do t'kem një mis. Po është një mis, kësë në dhe përnaj. A, ta, falë, gëla, falë, këtë do për të zivë të bojë. Ja, t'i nëzirë. Ti jam bo, ti jam dorat, ha. Po shpiri daj, po t'i kujtërë se ta ishën putala kjeve. Të poshën në shumë si... Po pra në dërti në bëjmë dhe muja ta, po që t'i isha të punë. Po u thoshe në unë atë në kërëse dhe ti. Mo t'u lodhi pa, janë të fundë, a që ti, në s'ka problem. Ja të t'i gjerë me shifat e t'jam. E... Ha. Ajo strategia ime funksionon, po... Pak të vetë më ti. E di ma i tarë. Ti të stikë, ti ke deklaruj komisar politiko. Koma? Shive, e, a ke ta mjanë gjiknurin atë? Se do të japi telefon, të japi telefon të parish. Jepi e pasi, jepi e pasi. O, shef. Do përdo? Mi më ramat. Dhe më që pon? Ha, si e? Mirë, tu, mirë, fare. Bom. Se s'pa dhe besim kjo. Tërmet, tërmet, ti ishte baba dhe si poshe dhe i të zi. I mali. Aja, ikë më spolë që më bëhajtë. Qarë.